I thjesht ai. Ashtu për qef shpirtin. Me rrobat punës. Po, diskutohet. Çu mundor. Si unë? Shive. Shive këtë se ka. Me Ferrari këtu. Oh, Gallate madhe. E, o i madh. Ta që u kësha nda truni me të gacmu me të bo zbor, se tash do të kap mat edhe të bëj spektakël. Pritje e para. E shikon si e drodhi. Ja, prit. Kam net 9 orë të i bo këtë lloj gjoje. Do E vi 30? sepse je, kështu jem korniz. Tash i prit, i bon reklam dyqanit ti, po biznesi ti, do i bosh reklam ti jo. Po biznesi jot është nona fare. Ha bro, foli çik. Po çu kam ma punë atë, kam thënë çuna Po për sa gjithëve. unë muzikën e kam për qef, atë e kam Do punë. dilni për qef. Po. Po. Keni sebeb një gjë thash. Po. Duhet i makinë e bukur, po. Ja pa ku është? Ke Belva Motors. Aty i gjeni Po. gjitha. Pastaj thash S'mjafto veç makina e bukur tash kur të bëj çik mjekra, një tatuazh do të më bë seksi. Tash ke eri. Pastaj tash dat mikun ton tash e dëro bi kostum bukur. Edhe bëhesh komplet për çfarë dush ti dhe del chill edhe gjun për qef shpirtin. Abe. I gati. Diskutohet. e. Tash un të pyes Prit para se me prit. Para se të pyesësh menoj e mirë. Menoj e mirë para se të pyesësh. Qa do me di? Për makina. Makinat i ke super. Makina? Qa të them unë? Pastaj, i keni ke filmi e burr, hapi çipi filmi. Film filmi, qa ka filmi? Që makinat janë. Ah, ashtu dhe. E hajde qinç. A i gëzuar. Hajde gëzuar. Se jo për gjë, po kur merresh me muhabet, arro me pini çik. Po pra ngelet gota plot. Jo, makinat i maj, i maj mirë. Ato pak që kam i maj, i maj mirë. Janë të veçanta ato. Plus që kam karotrecin,